Unë jam edhe për dhe kundër, më thënë drejtë. Në vija trasha. Se unë përshkak se unë jam për familjes, se kur të bashkëjetesa me familje, edhe divorcet edhe ndarjet janë ma pak. Pse? Se janë prind, çdo diskutim komunikohet në familje, edhe nuk mundet me deri në mentalitetin tonë shqiptar të ndarja. Ka shumë ndarje që ka ndodhur dhe shkaku i vjerrive. Ka rastet, që shiko, unë e shumë dëshirë të ta me folë ma shumë realitetin edhe atë që shohim çdo ditë në Kosovë dhe në Shqipëri. Sepse nëse flasim atë që dojmë na, normalisht që nuk dojmë. Normalisht që kemi dëshirë me pas një komunikim të mirë dhe sinqert, sidomos me prindrit e burrit, respekt. Po ka dhe familje të tilla që nuk të pranojnë. Asnjëse. Asnjëherë asnjë version nuk është absolut. Se kanë ndërhyr prindrit në një çift. Sidomos nuk pranojnë shkaku kur për shembull lidhet një çift kur nuk e kanë marrë mendimin e prindërve. Edhe ato gjithmonë kanë për të pas pasojë, ndoshta edhe deri në divorc. Apo kupton. Kështu që unë e bën pyetjen pak më përpara. Unë personalisht më ka qelluar me përjetu dhe çat kohën pak më përpara, por edhe çit kohën moderne. Unë jam me ty dy anë. Jam edhe me këtë pjesën që një çift duhet me jetu dhe me njoft njëri tjetrin edhe me bashkëtu dhe me jetu vetëm, por jam edhe me atë pjesën që duhet me rujt traditën tonë shqiptare. Se shoqërinë na të bekuar që na shqiptar, edhe ndoshta na populli në Europë, populli më i dashur për familje i na shqiptar. Pse prap e ndjeja dhimbjen, pse me shu prindrit në azil të pleshve kur janë djemt që mundën me majt prindrit. Patjetër që po. Kjo është dhimbja më e madhe, apo kupton? Thjesht diskutohet ndoshta sa i përket kësaj sepse ka gra për shembull që kanë dëshirë vetëm me qëndru në privatësi. Ka shumë. Kanë dëshirë me partnerin e saj me undi të